Personalisht ja kam dhënë votën pra Vjosa Osmanit, sepse atëherë kemi garuar së bashku. Natyrshëm mbështetja e Lëvizjes Vetëvendosje nuk ka munguar, madje zonja Osmani Sadriu është bërë presidente falë mbështetjes së Lëvizjes Vetëvendosje dhe në veçanti pra Albin Kurtit. Në ditë në vazhdim pra janë edhe disa muaj përpara, edhe sigurisht ne do ta kemi diskutim brenda Lëvizjes Vetëvendosje, brenda grupit parlamentar për këtë çështje dhe natyrshëm ne jemi shumë miqësor, e përkrahim shumë zonjën Osmani, mirëpo vendimin do ta marrim pas një diskutimi, pas diskutimit nëpër struktura. Në kuadër të grupit parlamentar nuk ka fillu diskutimi ende. Do të thotë, është përmendur situata ku ne do të ballafaqohemi me gjetjen e emrit për qoftë vazhdimin apo pozitën e presidentit, presidentes së vendit, por që zyrtarisht nuk kemi fillu diskutimet. Këtë mund ta konfirmoj, për shkak se kemi pasur shumë diskutime me gjitha takimet e seancat e mbledhura të kuvendit, kemi pasur vazhdimisht takime grupi parlamentar bashkë me gjithë krerët edhe të tri partive, prandaj për këtë fazë mund të them se ende nuk ka hy në temë të diskutimit tonë të përbashkët emri për këtë pozitë, apo vazhdimi i mandatit të presidentes Osmani. Unë vazhdimisht kom pasur raporte korrekte dhe vazhdoj të kem edhe me presidenten Osmani, natyrisht bashkëpunimin e kemi të ngushtë me Lëvizjen Vetëvendosje dhe Partinë Guxo, dhe mendoj që ka vlera përbashkuese dhe orientim të përbashkët në si e shohim zhvillimin dhe avancimin e agjendës. Po nuk mund të komentoj shumë. Presidentja, presidenti i ri ka nevojë për 81 vota në Kuvendin e Kosovës. Pra duhet punë për 81 vota, duhet përbashkim, e të shohim kur të vijmë te ai moment i ri që nuk është edhe larg prej tash. Po edhe për president vendit, edhe për krejt institucionet e vendit duhet marrëveshje politike. Pa marrëveshje politike nuk mund të kemi institucione. E institucioni i presidentit është shumë i rëndësishëm në këtë drejtim. Partia Demokratike e Kosovës nuk ka votuar për zonjën Osmani as në herën e kaluar dhe ne fuqimisht besojmë që institucioni i presidentit duhet të përfaqësohet më përgjegjshëm se që është përfaqësuar në këto vitet e fundit nga zonja Osmani. Thënë të drejtën, unë kam pas pritje më të mëdha personalisht. Kam shpresuar që zonja Osmani do të jetë më e ndjeshme posaçërisht në raportet e Kosovës me aleatët dhe në përpjekjet për të mbrojtur institucionet e pavarura. Jo, në asnjë rrethanë, ajo në asnjëherë deri më sot nuk e ka luajtur rolin e personit unifikues, çdo herë ka qenë një farë lloj vegle e zotit Kurti, pra çdo herë, pothuajse çdo herë ka qenë në shërbim të Kurtit dhe asnjëherë nuk ka qenë në shërbim të asaj për çka është zgjedhur, pra në presidentës. E meriton edhe një mandat tjetër, mund të them me rahatin më të madhe që jo, për faktin që nuk e ka luajtur rolin për cilin e ka obligu kushtetuta e vendit, ndërsa a ka vullnetin personal, ja gjithsesi që ka vullnetin personal, e ekspozon këtë vullnet personal, mundësinë për të rizgjedh, konsideroj që nuk e ka, për faktin që rendet politike në Republikën e Kosovës nuk e kanë, sidomos subjektet politike nuk e kanë asnjë arsye të vetme që t'i japin kredon që ta rizgjedhin prapë për presidente pas prillit të vitit të ardhshëm.